lëkushtet e emergjencës. Në të kuadër, OFL u ka dërguar kërkesat për vetë deklarim të pasurisë shtetasë. D.D. Në banim në Tiranë, i dënuar të veta penale, vrasja në rrethana të tjera cilësuese, mbajtja pa leje e armëve luftarake, falsifikimi i dokumentave, falsifikimi i bulave, stampave ose i formularve dhe mbajtja pa të drejtë e uniformës. Gjëtë me banim në Durrës, i dënuar për trafikim të lëndve narkotike. Pa individ si subjekt i ligjit special, duhet të përgjigjen në shkrim brenda 28 orëve të gjitha pyetjeve të OFL-s. Më pas, përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për referime të mëtejshme. OFL është në veprim të pandërtrorë dhe në kryera të veprimeve komplekse për të evidentuar dhe dërguar në SPAK të gjithë personat që janë subjekt i ligjit special. OFL do t'i informoj publiku në vijimësi për të gjitha nismat procedurale dhe operacionet ekzekutive që do t'kryer. Faleminderit. Pas kësaj deklarate rikthehemi në seancën plenare. Fusi të varfër, i mbushur burgjat plot.